Dhe kemi një rubrik të programit të mëngjesit që kemi shumë për qef, sigurisht që shkojmë edhe vizitojmë atelet e piktorëve, artistëve të ndryshëm, edhe shohim punën e tyre, si më thonë, edhe të mëhershme, por edhe punën e tyre që janë duke e bërë aktualisht. Sot do të jemi te piktori, një prej piktorëve më të njohur sigurisht të gjeneratës së tij, Eshref Çaili, që përveç se është piktor i mirë, i dalluar është edhe një e ka edhe galerinë apo jo? E ka galerinë vet. E ka një galerinë. Edhe përveç se shfrytëzon për me punu vet në galeri, gjithashtu ja ka ofruar edhe artistëve si një hapësirë alternative për me i shfaq punët e tyre. Do të shkojmë përmes një lidhje të drejtë për drejtë. Teuta bashkë me ekipin e mëngjesit tashmë gjendet në atelierin e artistit Eshref Çaili për më na tregu edhe më na sjell nga afër veprat e artistit. Mirë shumë, po shkojmë sigurisht atje edhe Teuta na tregon më tepër detaje nga kjo hapësirë e bukur artistike. Duket që kemi pak një telashe me internetin aty me rrjetin, po shpresoj që shumë shpejt të rilidhemi dhe mandej e zhvillon Teuta intervistën. Përndryshe, pra, është një rubrikë që e tham që e kemi pas që disa kohë kemi pauzuar ndoshta që një periudhë mirë, po her pas herë rikthehemi dhe shkojmë nëpër galeritë e artistëve tanë. Edhe vërtet mësojmë për punët që i bëjnë. Edhe në fakte, jo gjithë piktorët, skulptorët, artistët e kanë fatin që me pas një atelier. Sigurisht se jetojnë disa në për banesa të tyre, në banesa edhe më të vogla, po dhe banesa me qene madhe është e pa mundur me nda një dhomë veç për atelier. Është një problem shtjes flanza që është ajo era ngjyrave, që si thonë, nuk është bash e preferuar me ndajt aty. Për njerëzit që po pëlqejnë këto atelier, më pëlqejnë, duken interesante, e kanë një farë energjie shumë të mirë, një dinamikë. Është një art mbeti edhe ajo. Po, një art mbeti, duket pak si hallakom, po edhe hallakom duket shumë bukur. Një hallakom e bukur, se në fakt e nisi prej skicave, edhe mandej gradualisht krijohet ajo vepra e bukur, mandej që gjen hapësirë në për vende të ndryshme, domethënë qoftë në për shtëpi, në për lokale të ndryshme ose edhe jashtë vendit. Po shkojmë te Teuta, po besoj se kemi Teutën tash gati. Kemi në rregull tash. Teuta po na dëgjon, po. Përshëndetje edhe njëherë Teuta për ty edhe për zotrin Çaili. Përshëndetje pra. Përshëndetje edhe njëherë, pra siç e përmendet deri atë 1 tetor, Galeria Çaili fton të gjithë artistët të cilët dëshirojnë të takojnë me personin afërmi piktorin Eshref Çaili, si dhe të njihen me punimet e tij artistike. Këto aktivitete vijnë në kuadër të zhurmës vizit, po ndryshe ashtu si që thatë edhe ju, kjo është një aktivitet cilën kemi filluar dikun nga viti 2014 pa kufi dhe në disa herë kemi organizuar dy herë në Preshev, pasaj këtu në qytet dhe tani e kemi ndru edhe kemi organizuar disa ekspozita në kuadër të bëhet një aktivitet i tillë, e cila të cilët artistat do të jenë nga 10 ditë apo 2 javë, mbarësisht nga dëshira dhe mundësia tyne, ku kanë mundësi me arë në galeri me punu gjatë gjithë ditës, nga ora 1 dhe në ora 8 mbrëmje, kështu që me realizu punimet e tyre, idejet e tyne çfarë ka. Unë përndryshe edhe kështu me këto, por kjo është një angazhim pak më i mirë.